Fillojmë tani bisedat tona të përditshme. Urdhroni. Mirëmëngjes, zoti Bashkim. Mirëmëngjes. Jo si përdita, unë do ta filloj sot me dy lajme të bukura. Cilat janë këto lajme? Pari, përshëndes të gjithë bektashit, gëzuar festën e Ashurës. Po. Paqin fatën mbarësi e shëndet në familjet të tyne. Është një ditë veçantë, po. Dhe dyta, një lajm me të thënë drejtën një thirrje për një aktivitet kulturor, sa u zhvati salloni arte për të gjithë ju miq, shok, të afërm, piktor, artist, dashamirës, e bashkëpunojës të sallonit arte, ju presim ditën e shtun në orën 11, datën 30, pra, ditën e shtun në orën 11, të kodra e kuajve hap ekspozitën e pikturës Valsi Pranverës, Caush Vati, piktori një orë dësak, në nënkurimin e mjaft delikatese e profesionalizm të kuratorit Olson Gripshi. Ju falenderoj edhe ju ftoj të gjithë miqtë. Në datën 30 i bie të shtunën tjetër, ë? Me datën 30. Po, do vazhdojmë, presim telefonatat e tjera të këtij mëngjesi. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem. Mirë. Aja gazeta të kishe gjitha liberisht, ata do në për një rohë, pa do në 1 milion lek. Po, e kishe një gazeta dita, po. Ku i ka gjetur parat? Atë pyetje ngrinte dhe gazeta. Atë e di do thote, kuj njeri do të qëror nga politika se edhe do të se konstruir shto gjeja, dhe në besat e një për qaka, do të besë se kuj e shto, se kuj ka vjetë gjithë, kuj dhe i gjithë me ka vjetë gjithë pasurin e popullë shqiptarë. A i me vila në Angli, me shdo vend, atër qa drejtësie që nga kjo mërë, qa drejtësie, ka 7 vjetë drejtësie re, ku e që drejtësie re, më shkirë. Qa po bërë, ato faktet janë, bja bëjmë dy aty, qa bëjnë, që si të majnë të laposjet i brenda. Qartë, unë ju falenderoj dhe juve që sillni dhe ju atë që gjikoni të rëndësishme për të ndarë në këtë mëngjes me publikun, vazhdojmë të presim telefonatat e tjera në numrin tonë të telefonit 052 50 42 00. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zoti Bashkim. Urdhroni, lutem. Por Franci pagoi 3 milionë euro këtu. Franci pagoi 3 milionë bërja të çapri. Anglisi 2 milion pound, i thon 2 milionë gjysmë euro. Ora kuptoj çapo ky spaku more. Arben Grajnë për e bëri me vila, sa liberisha me lirë metën. Ja e dhe këtë tjerë, për e qa për spaku, spaku ka zërën param duke të mërë. Spaku ka marë param dhe sa liberisha mërë. Qartë edhe indignata juaj, vazhdojmë të sjellim këtu realitetet tona me zërët të ndryshëm qytetarësh. Në telefonin tonë 052 50 42 00, ne kemi mundësin të sjellim këtu pjesë të ndryshme të realiteteve tona plot kontraste. Larguar qytetari që qëndronte në linjë, por telefoni ynë është vazhdimisht i kërkuar. Urdhroni, mirëmëngjes. Alo. Mirëmëngjes. Urdhroni. Alo. U ju dëgjojmë, flisni. Alo. Ju dëgjojmë, pra flisni. Më dëgjon apo jo? Po. Flisni pra. Të dëgjoj. Nuk qajnë halën dhe milionën që po vjell e Mirano, për qajnë halën dhe vekët të salibërisht që është në vizënit sapë të qajnë njësë. Qartë edhe me një vijuaj, vazhdojmë me të tjerët, vazhdojmë edhe me temat të tjera nga realitetet tona, me pjesë të tjera të realiteteve tona. Kemi mundësin që të sjellim këtu, jemi në hapësirën dedikuar të rësish zërit të qytetarve. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Alo, Bashkim, po? Edhe 27 vitet të tjera të uroj të jesh në ekran. Faleminderit. U dua t'ju përgjigje gjithve këtyre që thonë ku i gjeti lekët Sali Berisha. Po? Po pse ka që vështirë është 32 vjet politikan dhe mos kesh lek? Pse, ju thoni, pra ju thoni që politika të pasuron? Pa tjetër, por ne shikojmë se si jemi budalenjë, jetojmë, kemi dhe afer, me pak vite politikan, a i ka palat në Bregdet, apo jo? Po. Kaq. Duroj gjithë të mirat, respekte. Dhe unë ju falenderoj edhe juve që sillni këtu dhe ju këndvështrimin tuaj. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, lutem flisni. Jam të uknohet me këta të poplatën për pora, se këta janë të prokopumë, sigur.
Se kur që priku atë ashtë 12 vjetë që nuk është të rrive, s'ka një pushtet, një matje, dhe kështë e në halën, të janë të shku, s'ku është pojtë, përës janë të pojtë, që gëtë, se lidhën që janë bështë, nuk shkujnë të ashtë 12 vjetë që Shqipëria parja ku pa shku, e shajën të shku, e tonë janë të hynë bërgë, e një zëvënë s'kojë me një zashë në rati, e zëvënë s'kojë me një zëja tjetë e kanë thejën s'pak dje, po shkojnë të mbollën e këtyne kofrave. O në? Po ju dëgjojmë pra, flisni. A, të më flisë më njëmë, të më dëgjojmë më të, të më dëgjojmë të këtullëmet. Edhe, dhe është asë që të jësam, ishë të shkojnë më të kofra të njërë të të Edhe më bani pak mirë telefonin se ka gërvishtje zëri juaj. Jo, tani jeni në regull, tani jeni në regull. Pak për para kishe gërvishtje zëri juaj, që mund të përsërisni fjalin e fundi se nuk e dëgjuam mirë. Unë, një ta me thonë të, për ta njërë që ta jetur që i prikë, ka të shkosin për, ka të bërikë një bërë 12 vjetë që ta është për të, e për në ta është 12 vjetë që Shqiprin atë e hongër, kërmi e kurbi e të hongër, Po shkun këtë gjenje sot, ku nuk ka, nuk e din, tonë qeveria, një qeveri në bërgë, një qeveri të vjellë. Sot, një zëvën të krymë një sërë, ashtë e në rati, kjo balu, kjo si e qeta e gazeta, që gëtë në po gazetën, gërë shëvat panorame, e sërëj, ashtë e bukur, ashtë e zrezasht, ashtë e bukur për asitja, ashtë e zrezasht në ta, në të zyre. Qartë, ti vëm një pik bisedës, që lutëm, ti vëm një pik bisedës, mos përsërisim. Atëre, me që të thamë atë që këshim, hapim u një bisede tjetër. Urdroni. Êshtë larguar këj qytetar, vazhdojmë me presim telefonatat e tjera. Urdroni, lutëm, flisni. Mirë më njës. Mirë më njës. Urdroni, lutëm, flisni. Po ndoshim, edhe gazetën, sot një fishim potencionat, dhe njën potencionat. Po, ministri ka thënë... Një gjumë ministrin e financëve dje që tha indeksim edhe bonus. Po, kështu do të bëhet? Kështu do të bëhet? Gazeta e ka... Jo, gazeta e ka përdorur keq termin rritje se është indeksim, pensioni dhe bonus. Po të lexohet shkrimi... Po të lexohet shkrimi brënda... Një minut pra, po të lexohet shkrimi brënda... Po të lexohet shkrimi brënda... Po pra, dhe... Shkrimi referohet Ministrit Financeve që tha indeksim dhe bonusë. Po, s'ka në një pensioni, është indeksim. Po, e qartë pra, e qartë, është përdorë termi gabim në titull. Vazhdojmë të presim telefonatat e tjera. Urdroni. Mirëmëngjes, dhe bakim. Mirëmëngjes. Ju flas nga Durrësi. Po. Pa bashkës se nuk jeni respekte për ju si gazetarë dhe si ashtë punë që bani, nuk vjen njëri të palatet e që vazhdojnë punimet në atje në Shënablash, në Knet. Po, të kë Durrësi i ri që i thonë. Po, Durrësi i ri, se që qëtë punë madha, të si punimi janë pa punimet njëra. Po, të këtë e funit, nuk punë njëri atje. Në kanë marrë gjëja se vazhdojnë të makinat dhe e dhe në këtë atë atyre që kanë qënë përpërinë. Aty më duke tani përpunohet për të sistemuar ambientin, në? Po, po, po. Janë mbjellur pëmë këto kohët e fundit edhe sistemuhet ambientin, më duke. Problemin i tjetër... Problemin e që nuk përpunohet me rritëm, po. Po. A këta, nuk kanë pagu e leket, për tisa që në pagu e leket nuk vazhdojt puna. Edhe këto du t'i shojmë, edhe të rrugisat Nuk e kuptojnë, kanë fillu e të ngjetë në vend, vjen një një vej rubinet ke ujtë që kanë bunë, vjen tjetëri bo një punim mas një java dhe ditës. Pra ka filluar të ndërhyjnë pasi ati o ndërhyve me investimin e malë, të rrugës. Nuk e gjitha, një kanë maru legë, ta nuk ka punëtora, se që e kanë halë dhe dinë ata. Qa? Po di ka që puna nuk po vazhdojnë. Nuk po esë me ritmin që duhet dhe nuk po vazhdojnë fare, po. Unë ju falenderoj dhe juve që silë një këtu vëzhgime të uaz qytetare. Urdroni. Alo. Mirë më njës. Mirë më njës. Urdroni, lutëm. Unë një pak zërin e televizori që të dyqenë mirë. Një minut, unë një pak largohin e televizori se nuk të dyqenë mirë.
Unë jam një bonore në Tiranë, të rrugën një Algrameno, dhe po të shumë, për këtë rrugë ka 60 vjetë nuk e ka preku njëri me dorë. Rruga... Se të rrugë bregun e lumit, rëzojsh natën në për të se pa mundur të eftës. Ku ndodhet, në qa zonë ndodhet kjo rrugë me Algrameno? Ke shkollë e baletit, lartë. Po. Edhe nuk është ndërhyrë asjerë në atë rrugë. Mas një, 60 vjetë. Dhe është një gjendje shumë të është skandal jo të keqe, është tamam si shtrat lumi që se të ndotë në ta. Po, unë ju falenderoj dhe juve që silni këtu dhe për të sensibilizuar për shqetësimin që keni në komunitetin tuaj atje. Urdroni. Alo? Urdroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, dhe duhet flasë me bashkimi. Bashk po flasëm, zëdri. O, mirë mëngjes dhe bashkimi. Mirë mëngjes dhe njerë. Unë duhet flasë prevencion dhe bashkimi flasë me Shkodra. Po, urdroni, flisni. A ka turp kjo qeveri, kjoj minister, kjoj rogat, kjoj minister. A si ka mundësi marë prevencionet 2% të rëzët vjetë, e në bani 11 vjetë në qeveri, e nuk e rriti pensionet dhe 2%. A ka turp, e të vjetë dit për dit, me bashkë me zërës kjoj ministrat, njani i narrati, tjetëra ashtë e njeku në spak, me gjithë sa të dalin fjusë e spakua, ashtë i Edi Ramës, a kuptën? Po po të ke çeveri më na o bashkim me na mysim me të çeverin na mysim si të mos si dia na mysim na mysim na na rrodhi na na ropi po na ropi ma ka turp ky ky ministri dele flet si për bilim ram te ky blendi vezio ky as ky as një palaçë ky ministër nuk ka arrogancë nuk ka ky ministër ky arrogancë qartë edhe konkluzioni që keni nxjerr duke u shqetësuar pikërisht për pensionat dhe për jetesën që përballojnë pensionistët. Urdroni mirëmëngjes. Urdroni ju lutem. Mirëmëngjes zëri bashkim. Mirëmëngjes. Po ato një gjoba të gazetat për rritje pensionit. Po, indeksim edhe bonus do të këtë gjatë vitit. Po. E pa marë politika jonë, pensionet i rritë me 2% i herë në 2 vjetë, ndërsa rrogat e deputetëve zyrtarve i rritë 100% i herë në 6 mujë. Po? I deputetë merë 3 milion rrogë plus pagesa ekstra, kurse i pensionist, një invalid, me rriqin një lek, maksimumit 270.000 lek. Klasa politike të ashtë 30 vjetë, 33 vjetë, po e vjellë po shkatron Shqiprin, e këtë popull shqiptarë. Këto duhet që t'japin logorit para drejtësis që të gjithë. Për këtë klasë politike, për këtë qeveri që kemi sot, në këto ditë nuk duhet votu më, ndërsa Salim Berisha dhe Ilir Meta duhet t'ishtë në shku në burg në vite dhe duhet t'ishtë e sekustru pasurija atyre. Unë në falendere dhe juve që sinë dhe ju mendimin të eso si që keni, vazhdojmë shvizëm dhe këto pak minuta që kemi në dispozicion për zërin e qytetarve. Urdroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, zotë i bashkim. Urdroni, ju lutem, flisni. Të lutem, këta persona që marrë ditë për ditë, televizor. Mbylla telefonin, nëse nuk kanë qatë tonë, thonë të njëjtë atë gjera, që ndjesë dhe nda. Këtë televizor në është të qarë halët e popullë, nuk është të për... Nuk për përsëris fjallët tuaj, në përmjet zërit tuaj publike këtë kërkesë atyre. Janë qatë në veritë që mërë buë, qatë, Me gjithë atë, unë kam dy. Po? Kam dy probleme për zjo. Do të lutem shumë ati kretajt bashkisë Tiranës. Një që vlate shumë, po dhe punë shumë ka, e ka lenë të Kodrëkamzën si Afganistan. E ka lenë Kodrëkamzës me 20 vjetë blagje e jona, nuk ka dhe në dorë kush asë grëpat janë me mbit brena. Sa e ke benë zgjerje, do të e kemi në plan, po si jetë, si të thotë, e kemi në plan. Dhe një këshilë për kryeministrin tonë, që është një gigant, është një mason i vetëm shqiptar, të mbledhë këta kryetarët e këshilëve, ku i ka, ku si ka, dhe këto familje që janë në ekstrem, që jetojnë në ekstrem,
të marrë ndim. Dhe të vëre dorë në pensionet, të gjithë ta që flasin, kanë të drejtë vetëm pensionistat, të tjerë janë militant partijës atyre, që e kam vërë të bezdisën këtë emision kaj të bugur, në një personalitet si puna juaj, që është, jeni në atë parte që gjenë gjelë këtu, dhe vërë që gjenë gjelë këtu Shqipëri. Respekt për juve. Faleminderit, vazhdojmë shfrytëzojmë këto pak minuta të tjera që kemi në dispozicion. Urdroni. Mirëmëngjes, Bashkir. Mirëmëngjes. Flasemi çik për këto pensione, si do rriten thon, se të ngjumi çik mirë gjatë vetën shpa. Po, do të ketë indeksim dhe bonus gjatë vitit, tha ministri i ekonomisë. E po mirë, ato dinë sa të na jarin na jarin po apuna ma. Po. Ja dhe bëjnë në qëtëri. Po, faleminderit që dhe ju në mënyrën tuaj sillni këtu këtë shqetësim të pensionistëve. Urdroni. Urdroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes i Bashkim. Urdroni, lutem. Mirëmëngjes, aty patronazhizit të kam. Ja, jo, lutem, unë do të ndërpres fjalën dhe të kërkoj mirëkuptimin tuaj. Ju lutem, mos merrni për ditë duke thënë të njëjtat gjëra. Qytetari kishte të drejtë në vërejtjen që bëri pak më parë dhe nuk ka të drejtë që ju të replikoni tani me këto terma. Urdroni. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Një vërejtje. Po. Kontratë juve nuk ja mbyllni. Jo mafia tha ai, jo të gjitha. Ne na i mbyllni. Pse e mbyllni? Kujt ja mbyllni tjetër? Mua ma mbyllë dje. Pasi keni thënë mendimin apo jo? Pensionet, lidhur me pensionet. Një minutë. Kur ju ambyllat dje? Ja, s'ka shumë që në Shkodrani... Një minutë, juve, kur ju ambyllat dje? Mua ma ambyllat dje. Keni folur dje? Unë ambyllë kur marron biseda. Nuk marrë shpeshte, s'kam kohë të mbyllat dje. Po ja, ku ka më shpeshte sa ditë pas dite? Jo, sot për vrejtje më shumë. Vazhdojmë të presim telefonatat e tjera, nuk e pranoja të vrejtje. Unë këtu i hap apsirë të gjithë qytetarve dhe nuk këmër pjesë në mendimet e tyre, ata i thonë mendimet si që i kanë. Vetëm një gjë është, një vrejtje kam, ata që marim për ditë, kërkoj mirë kuptimin e tyre, t'i lënë apsirë dhe qytetarve të tjerë. Ka dhe të tjerë që mund të thonë gjërat të mëndshura si ata, ka dhe të tjerë që nuk duen t'i digjojnë pas të publiku gjërat e përsëritura. Urdroni. Përshëndetje. Unë kam probleme me drejtësinë që jam e që nga puna, kam fituar në shkallën e parë që në 2019, në shkurt. Ka shkuar në apel çështja? Kam folur edhe kur keni qenë te News 24. Tani unë isha me Sokol Ngresi në gazetar. Po? Edhe a i kaloj një detyr tjetër, me gjithë se parë kur ishte i bera dy kërkesa. Një minutë, është bërë gjyqi? Në shkallën e parë po, jam në apel. Tani jeni në apel dhe përvonon apeli, thonë jo. Apeli po 7 vjetë, tani iku së kolë ngresi, i bëra një dy kërkesa për përshtetim gjyqi, asë një gjë. Tani vajta në apel në Tiran, ku interesova, isha me Elona... Kanë sektuar një gjyqtar tjetër, po? Po, edhe tani fola me atë sekretaren... Dhe me të nëshë mundësia që të takojsh me atë se drejqit të hajë 10 minuta gjyqesh tani me pa punë ku të dhemi ku të mbytemi veçanish për këto gjyqe që janë gjyqet administrative këto gjyqe që janë për çështje të pushimit nga puna nuk kërkojnë në një pregatitje edhe aq të madhe për të vënuar kaq shumë 7 vjetë të qytetarja në apel është sigurisht një vënese pa justifikuar. Ishte dhe telefonat e fundit për ditën e sotme, tani rikthehemi sërish në faqet e para të gazetave me titujt e tyre kryesor. Gazeta Panorama sjell titujt Investimi në Sazan, Takimi në Jahtë dhe Projekti, Rama, si e njoha dhëndrin e Trump, Turizmi. Konsensus i Partisë Socialiste e Partisë Demokratike solli normaliteti në kuvend, por palët përfshihen në debate për zgjedhore. Nga një koriku, rritje të pagave dhe pensioneve, kush përfiton? Investime, 100 milion eurëshe, Veting, Balluku përzgjodhi kompaninë me pronar anonim dhe me financa të dyshimta. Nga Mimoza Kuçli, sakrifice dashurisë së fundit e Viktor Zhustit. Jorgo Papingji, poeti që i vesh tekstin muzikës, shkruan Aleksandr Çipa. Nga Besim Drejgjoni, o Zot, hiqja mallkimin tënd popullit shqiptar. Nga Pëllum Nako, korrupsion dhe krenari. Nga Enver Kushi, takimi me kryeministrin e Greqisë, informacioni që Mitat Frashëri i nisi nga Athina ministrit Vrioni. Janë titujt në faqen e parë të gazetës Panorama. Gazeta Fjala, grupimi Berisha rikthehet në parlament, Basha deli tepërt.
Mos bllokoni foltoren, do ju përjashtoj nga seansa, tha kryeparlamentarja Nikola, e cila më pas ka marrë vendimin për përjashtimin e Bashës. Komisioni dështon reforma zgjedhore, dy vjet zvarritje pa produkt konsensual. Nga Leonard Veizi, botohet editoriali Po vinë shqiptarët. Vjosa Osmani, konferencë me zyrtarin amerikan, antarësimin në Interpol i pamundur pa mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Rrobaqepësia me porosi, japse është rikthyer në mod, janë tituj në faqen e parë të gazetës Fjala. Gazeta Telegraf, që kap mbaroi me 6 janar 2024. Dosjet kanë 7 vjet që flen në zyrat e drejtësisë. 33 vjetori zgjedhjeve të para pluraliste dhe rivendosjes marrëdhënieve shqiptaro-amerikane vinë në një analizë nga Frank Shkreli, ish drejtori i Zyrit të Amerikës dhe antar i delegacionit të parë të Departamentit Amerikan të Shtetit në Shqipëri dhe monitorues i zgjedhjeve të para pluraliste të mars-prill 1991. Nga Lavdosh Ferruni, për të shkrimi Shqipëria është e jona. Nga Niko Naska, për pulimin mallrave në portet shqiptare drejt shuarjes. Seansa në kuvend, deputetët miratojnë 400 milion euro dhe porti të ri në Porto Romano dhe ngritjen e dy komisioneve hetimore. Babzia me parkun kombëtar, gjykata kushtetuese riqet seansën për butrintin, shqyrton dokumentet dhe tërhiqet për vendim. Zhupa, presin drejtësi. Baba Dede Edmond Brahimaj, mirë se vjen Sultan Novruz. Sot, Bektashin festojnë lindjen e Imam Aliut, ceremonia dhe pritje nga ora 10 deri në orën 14. Gjevat Luri, i paharuari. Masakra inceneratorve dhe suplementi pena shqiptare janë disa prejtitujve në faqen e parë të gazetës Telegraf. Gazeta Dita, Unë idiotit i dobishëm, është titulli një analize nga Viktor Malej. Analisti njëri gazetës Dita ka një letër të hapur për deklaratat e Ramës pas marveshjes me Berishën. Disa gjëra që ne, idiotët e dobishëm, ku kam nderin të bëj pjesë edhe unë, po e kemi të vështirë t'i kuptojmë. Gjyqi për shpallin non grata, 1 milion lek në orë, si e paguan faturën e kripur Berisha në Londër. E kalbër në burg se foli, dëshmija Trapojani të penduar, tre linjat e UDB-s në Shqipëri, arkiva. Rëfimi shoqëruesi, çfarë i habiti më shumë vajzën dhe dhëndrin e Trump në Sazan. Vilat, celulari fshej dhe një laptop, tre këndshi që fundosi Ametejn, janë tituj në faqen e parë të gazetës Dita. Gazeta Sot, Shkëlqim Hajdari zbardh detajet e forta. Japse Altin Dumani e një mirë dosjen e 21 janarit dhe çfarë fshihet pas vizitës urgjente në strukturën e posaçme antikorrupsion të zyrtarit të lartë të Departamentit Amerikan të Shtetit. Afera e Gërteci drejt përfundimit të hetimeve. Për një muaj do të ketë vendim për këtë çështje. Kontrabanda e naftës Berisha Milošević. Ja si funksionoi firma Shqiponja e Partisë Demokratike në vitet 1993-1996. Ilir Demalia nxjerr detajet e forta dhe kërkon ndërhyrjen e SPAK. Ku i gjen para Sali Berisha për të paguar faturat e majme rreth 2 milion pound të studios avokatisë më të famshme në Londër, që po tenton t'i heqë non gratën, si pritet të fundos pasuria që SPAK po e heton deri te mbesat e tij. Rritje pensionesh dhe bonuse, përfitoj 717.000 të moshuar. Lajmi konfirmohet zyrtarisht nga Ministri Financave Ervin Mete. Ja detajet. Edi Rama mallkimi presidentëve të Shteteve Bashkuara të Amerikës. Anatemoi Trump dhe humbi Hillary Clinton. Pritet të fitoj Biden pas i lavdëroj Donaldin. Kryeministri Shqiptar futet në skedina bastesh. Shteteve Bashkuara të Amerikës dalin hapur në mbështetje të reformës të drejtësi dhe i bëjnë thirje SPAK të shtoj forcën goditse ndaj të korruptuarve. Afera me inceneratorin e Elbasanit, SPAK mirë të pandehur Arben Ametajn dhe ish gruan e ti, Klodian Zoton dhe Mirel Mërtirin, ja akuzat që rëndojnë mjë zëvën në kryeministrin dhe sa vite burg rezikon e i. Luzim Basha flet pa doreza, nga non grata e Sali Berishës, tentativat për të rëmbyrë Partinë Demokratike Zyrtare nga të infiltruarit e rithemelimit dhe pazaret e fsheta që pëthuren për të kapur reformës gjedhore. Ja lajmi i madh që i prejtë demokratët në ditët në vijim. Nga Malvina Tema bëtojt komenti Fushata, Partia Socialiste dhe Partit Demokratike. Nga Koles Trabojini, Klanokracia, për ndryshe Demokracia e Feri. Nga Qamil Gjurezi, Tryeze e Partisë Demokratike e Bashës, oguri mirë për fundin e ish komunizmit dhe korupcionit në Shqipëri, janë tituj në faqen e parë të gazetës Sot. Gazeta Shqiptare, Marveshja, ku vendi miraton komisionet etimore, Parti Socialiste, Opozit.
Lulzim Basha kundër paktit të ri. Lindita Nikola e përjashton nga seansa. Spiro Pali, nuk jemi armiq. Tabaku, të bëhet gare hapur për investimet e huaja. Balluku nuk përballet braktisë sallën. Bardhi, qeveria jep 400 milion euro për portin e Durrësit. Agjencia Birn, qeveria mbyllë kontroll duke harruar 5 miliard lek të taksa paguesve. Berisha, sikur një shtate e buxhetit të shkonte për qytetarët, rrogat e pensionet rriteshin me 50%. Nga Agron Gjekmarkaj, kronika me vete në qendër dhe të tjerët anash. Nga Alfred Lela, faza e fundit e çdo regjimi si ai i Edi Ramës është qesharakëzimi. Një dosje nga Fatos Veliu, Tanush Mulleti, generalin Gjerman, qazimi e kishë mik të hershëm, janë titujt në faqen e parë të gazetës shqiptare. Gazeta Panorama Sport, Shqipri Kili, sot ora 20:25, provë europiani, Silvino ndez brojën. Eksperimenti Italis për renderon retegi me Venezuelën. Morata nuk në logarit, kalojnë Spanja dhe Italia, janë tituj në faqen e parë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lezuar kështu disa prej titujve kryesor në faqet e parë të gazetave të përditshme që kanë mbritur në studion ton këtë mëngjes. Këtu përfundojmë dhe për sot emisionin ton të përbashkët për të takuar sërish ditën e hënë dhe ditët në vazhdim. Bashkë miru pashim.